Profesori Enver Bytyçi ka komentuar kërkesën e Vuçiqit për largimin e policisë dhe marrjen e kontrollit të territorit nga KFOR si dhe kërkesën e Ramës për kontroll të NATO-s në veri. Në këtë pik, Bytyçi potencoi se disa diplomatë ndërkombëtarë I kanë premtuar presidentit serb se do ta largojnë policinë e Kosovës nga veriu. Ai tha se eliminimi I strukturave paralele të Serbisë dhe instalimi I stacioneve policore në veri të Kosovës është arsyeja kryesore e nervozizmit të këtyre diplomatëve dhe zëdhënësve të Vuçiq në trojet shqiptare. Disa diplomatë ndërkombëtarë I kanë premtuar Vuçiq se do ta largojnë policinë e Kosovës nga veriu dhe më pas ta kthejnë në zonë ku përgjigjet KFOR-i apo EULEX. Eliminimi I strukturave paralele të Serbisë dhe instalimi I stacioneve policore në veri të Kosovës është arsyeja kryesore e nervozizmit të këtyre diplomatëve dhe zëdhënësve të Vuçiq në trojet shqiptare. Kërkesa e Vuçiq për largimin e policisë dhe marrjen e kontrollit të territorit nga KFOR është në të njëjtën val premtimesh. Ndërsa kërkesa e Ramës për kontroll të NATO-s në veri e konferencë ndërkombëtare për Kosovën bëhet për disa arsye, së pari se planet proserbe të Edi Ramës koordinohen me Beogradin. Së dyti se Rama e di që disa diplomatë amerikanë e europian ia kanë premtuar veriun Serbisë.